është ndarë nga jeta një nga ikonat e kinematografisë shqiptare, artisti popullit Demir Hyskja. Ai ndroi jetë në moshën 79 vjeçare në spitalin e Elbasanit, vendin ku lindi dhe ku punoi për vite të tëra në teatrin Skampa. Që nga shtuar më shtenicët. Janë të gëzuar. Edhe pse u diplomua për inxhinierin ndërtimi, Hyskja spikati me talentin e tij të aktrimit. Gjatë punës së tij 30 vjeçare ai mbahet mend për shumë interpretime kryesisht për të luajtur personazhe pozitive. Hyskja ishte i vetmi aktor që kishte lejen e Enver Hoxhës për të interpretuar zërin e tij, por jo me figurë si në filmin Shtigje Lufte. Shokanën. Në luftën kundër okupatorit janë hedhur dhe do të gjejnë bazat e vërteta të Bashkimit Kombëtar. Në kinostudion Shqipëria e Re ka realizuar 24 filma artistik dhe dokumentar, është nderuar disa herë me dekorata të shkallëve të ndryshme. Demir Hyskja, që mbante titullin artist i popullit, është zgjedhur 4 herë radhës si deputet në Kuvendin Popullor. Disa nga filmat ku ai ka luajtur janë Dhe Vjen Një Ditë, Kronika e Atyre Netve, Hije Që Mbeten Pas, Kohë e Largët, Një Emër Midis Njerëzve, Nëntori i Dytë, Shokët e të tjerë.